Pa kreshe shiu të cilat prekën kryeqytetin ditën e sotme e kanë sjell efektin e tyre. Raporti e zonës është ndalur sërërisht në basenin e lumit Tirana. Siç mund ta shikoni, një autostradë që vjon të ecë pa ndërprerje me ujë, por në vend të mjeteve sipër varkave apo një pamje gjelbërt, është plastika e cila dominon. Me një shpejtësi të admirueshme, por fatkeqe për ne, këto përfundojnë në pak minuta nga ky basen në detin Adriatik, në gërderdhjen e Ishmit. Stina e pranverës e ka lulëzuar dhe gjelbruar rrjedhën e lumit dhe zonën përreth tij, por bomba ekologjike fshihet pikërisht në ngjitjet e këtyre pemëve dhe bajit të njohur përgjatë rrjedhës së lumit të Tiranës. Mbetit urbane dhe plastika duket se kanë nisur revanshin kundër natyrës dhe nga hera e fundit kur Report Televizion ishte në këtë zonë për të denoncuar situatën, asgjë nuk ka ndryshuar as sot. Dishni këto pamje se si aty ku gjen ndonjë cep pengohen bidonat, por sapo i kap rryma e këtij lumi, mënyrë të furishme i kalon me njëherë në drejtim të Urës Gjollës, më pas në Ishëm e nga Ishmi në Adriatik. Dërsa atje jemi në vagonin e radhës i cili vazhdon e vjen. Shirat e rënë gjatë natës dhe gjatë kësaj të enteje ka dyfishuar ndotjen ku parada e mbetjeve nuk dihet se ku e ka nisur rrugëtimin, por destinacioni është i sigurt në det. Hetimet prokuroria e Tiranës i ka nisur, por ende edhe pse po kalon një javë nuk ka një rezultat për këto hetime. Dhe mbetjet plastike kanë rrugëtimin e tyre. Në pritje të hetimeve, pa përgjeshmëria nuk do të ndalet edhe sikur se shihet nga këto mbetje me derasa që janë hedhur rishtazi në këtë zonë. Askush nuk ka frikë nga dënimi apo ligji. Nga të gjitha anët, apo edhe çdo përrua që dërgon ujë në rrjedhën e lumit, rrugëtojnë edhe mbetjet, sikur se shihet në këto pamje. Edhe kjo është një pjesë e projekt që bashkohet me lumin Tirana, ndërsa ajo kthes, një kthes e cila e ka kthyer këtë lum në një pistë garash, në fakt, se kush prej plastikës apo prej këtyre mbetjeve do t'iki e para. Por ndërsa jemi në kërkim të autorëve dhe përgjegjësve, ajo që e vuan të gjithë pa përgjeshmërinë e ndotjes, kontrollit dhe menaxhimit të lumenjve është natyra, që na e kthen pas ndotjen që ne i shkaktojmë. Ne kemi ngritur apelin, kemi denoncuar këtë fakt, kemi lexuar këto fakte. Institucionet kanë heshtur. Nga ana tjetër, vazhdojnë të keni diskutim mes tyre, pushteti lokal, prefektura, ministrit, institucionet, se kush ka për detyrë t'i pastroj. Nëse shteti ende se ka gjetur gjuhën, apo përgjigjen kush ka detyrë për t'i pastruar, to plastika e kanë gjetur vetë rrugën e tyre. E ka kush e ka për t'i pastruar. Le të vinë t'ulen gjithë bashkë t'i pastrojnë. Por Report Televizion nga Lumi i Tiranës, Arsen Rusta.